Rruga Muzafer Pipa është kthyer në një rrugë shumë të frekuentuar, tani që aksi nga Parruca në Xhapie është bërë me një sens lëvizje. Edhe ata që duan të kalojnë sa më parë, përdorin shpeshherë këtë rrugë dytësore. Rruga ka kurrize të shumta, apo ndryshe të quajtura bume, që njerëzit vende-vende i kanë vendosur vetë, e në vendet të tjera janë të vendosura si pjesë strukturës së rrugës. Ndërsa përveç kurrizeve të shumta, të vendosura edhe dy copë në 10 metra, ka edhe gropa që gjithashtu pengojnë kalimin dhe krijojnë trafik. Në këtë rrugë, ka dalje gjithashtu edhe shkolla Ndre Mjeda dhe mardhjen e shtatorit pa diskutim që do të ketë më tepër lëvizje, që përrjedhoi krijojnë edhe trafik të shtuar si dhe vështirësi për të kaluar. Kjo rrugë dytësore e cila tani më e ka shtuar numrin e automjeteve që lëvizin në të, ka të domosdoshme ndërhyrjen për të eliminuar disa nga pengesat e vendosura në rrugë dhe për të mbyllur e shtruar me asfalt pjesët e munguara të tij, të cilat gjithashtu kthehen në një pengesë dhe bllokojnë qarkullimin. Rrugët e tilla dytësore duhen parë më shumë vëmendje, pasi ato lidhin akse kryesore të rëndësishme dhe mund të shfrytëzohen edhe për të evituar trafikun. Në fundin e kësaj rruge, pak përpara sheshit të Zdraleve, është shkolla Shenja Zejuka dhe kopshti 1 qershori, dy institucionet e tjera arsimore të cilat kalojnë në pokë të aks. Sa më parë të ndërhyet, aq më mirë do të ishte për komunitetin e zonës dhe për ata që frekuentojnë këtë rrugë.